Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta e ka komentuar shkurt zgjedhjen e Sali Berishës si kryetari Partisë Demokratike. Ai nga Juniku i Kosovës ka thënë se duhet respektuar vota. Demokraci duhet respektuar vota dhe vullneti i qytetarëve. Faleminderit. Ai ka folur edhe për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, duke thënë se i përmbush të gjitha standardet për të qenë pjesë e kësaj organizate. Mund të them se Kosova është një vend tashmë mjaft solid demokratik, është një shembull i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, një shembull i respektimit drejtave të njerëzit, një shembull i respektimit drejtave të pakicave, është një vend model që kontribon për paqen dhe për stabilitetin në rajonin ton dhe pa dyshim që është edhe përse takon këtyre standardeve dhe me avancuar dhe se shtetet caktuara që janë prekosh antare të Këshillit të Evropës. Kështu që është një aplikim që meriton mbështetjen. Presidenti Aviosa Osmani ka thënë se janë duke punuar që të kenë votat e mjaftueshme për antarësim në Këshillin e Evropës. Kosova ka merituar që të jetë antare e Këshillit të Evropës që nga shpallja e pavarësisë së saj. Votat, në qoftë se numrohen votat e shteteve njohëse, i ka që nga viti 2010 e tutje. Pra është një aplikacion që është shtyrë për vitet të tëra dhe tani ekziston një momentum i jashtëzakonshëm për arsye të cilat i kemi shtjelluar edhe më herët, por mbi të gjitha, arsyeja themelore pse Kosova e ka vendin në Këshillin e Evropës është për shkak se është mishrim i vlerave të cilat janë fundament apo themel i asaj organizate. Presidenti shqiptar Meta ka qëndruar në Junik në 110 vjetorin e kuvendit të Junikut.